Kuvendi i Shqipërisë është mbledhur këtë të martë për të miratuar aktin normativ për dhënien e autorizimit të Ministrit të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastiriu dhe Ministrit të Shtetit për Ndërtimin Arben Ametaj për zhvillimin e negociatave me prodhues të vaksinave me qëllim sigurimin e sa më shumë dozash vaksinash anti-Covid. Gjatë fjalës së saj në foltorin e kuvendit, Manastiriu tha se deri më tani janë vaksinuar rreth 30% e mësues, duke shtuar se po vjen vaksinimi me personat mbi 80 vjeç dhe grupe tjetër të rrezikut. Tashmë 30% e mësuesve janë vaksinuar me vaksinat e AstraZeneca-s, pra mbritur në saj të marrëveshjes pra të qeverisë shqiptare dhe instrumentit të COVAX-it, i cili ka siguruar pra në dërgesën e parë 38.400 dozat e para, e ndërkohë që vaksinimi për sa i përket grupeve të riskuara vijon, pra duke vijuar me vaksinimin e të moshuarve plus 80 dhe duke përfunduar dozat e dyta për sa i përket vaksinimit të personelit tonë shëndetësor. Objektivi sipas Manastirit është të vaksinojmë në një ditë deri në 15.000 persona. Sigurisht objektivi është që të vijojmë shtrirjen e këtij vaksinimit, por çfarë është e rëndësishme është që jemi duke punuar në mënyrë që dhe kapacitetet tona t'i kemi pra të përgatitura që në momentin që të vijë dhe të fillojë pra vaksinimi masiv, ne të kemi mundësi pra të aplikojmë deri mbi 10-12 deri 15.000 vaksinime në ditë. Pra këtu është objektivi ynë në mënyrë që të kemi mundësi pra që të vaksinojmë në një kohë të shpejtë popullatën tonë. Sigurisht që tregu i vaksinave, ashtu sikurse të gjithë e dim, është një treg jashtëzakonisht i vështirë, ka luftë brylesh, ka infodemi, ka edhe kakofoni që e shoqëron, dhe sigurisht që sigurimi i vaksinave edhe për efektet të prodhimit të ulët është një përpjekje e vërtet për vendet, jo vetëm të rajonit, por edhe për vendet tjera në botë. Ndaj qeveria shqiptare është angazhuar me seriozitet maksimal, me një përgjegjësi maksimale për të vijuar pikërisht dhe për të patur vaksinat në Shqipëri në një kohë të shpejtë, maksimalisht nëpërmjet të gjithë burimeve që ne kemi. Manastiriu bëri me dije se në Shqipëri do të mbërrin dozë ndryshme vaksinash.